Unë i thesha mamas, më ngacmon një djalë aty ku vem, nuk dua të vete me aty. Mama në fillim s'pranovi, ta është e vogël, e i tha, jo, po, më mirë ta, vetëm sa t'i shkojmë dorën, tha se do i kushtar djali, ta kur të kthej, ta bëjmë fejesën, me që është e vogël, vetëm që mos e martoshi, ta. Ju mbush mendja mamas. Unë s'da isha më radhi, aty. E dashur Margarita, pse ti nuk pranove që të martoheshe me atë djalë, nëna të dhunoi, të rrau? Po, dhe motrën kështu e ka martuar, me zorë se martuar 14 vjeç ka lindur motra. Pse këtë lloj sjellje nëna juaj? Nuk na ka rarë shumë, na ka torturuar atëre, nuk e di si ka qenë koha, nuk e di. Nga skamja, nuk e di. Por me kalimin e kohës, ti e doje, pranoje që të martohesh me atë person, apo nuk doje? Edhe pse 2 vite qëndrua të fejuar. Jo, pastaj u ashtuja dhe unë, e desha dhe unë. U dashuruam të dy pastaj, gjatë kohës që rinim që i kemi qenë të fejuar, po. Vjera nuk silleshe mirë, ta jo tha pa nxjerr çupën, ta nuk dua nuse, kështu. Unë erdha prapë më mori mamaja këte, se më grinte shumë kur ikte burri në Greqi më grinte. Më përsente nga shtëpia. Unë isha me barë me djalin. Kalonte mamaja aty, ajo bënte fejesë për ish burrin tim. Me një shoqen e kunatës time. Tani po më çudit. Po. Djali sa ishte martuar me ty dhe ajo ndërkohë gjente nusë e djalit? Po, ish kunata. Shoqen e saj beri. Por ç'a ndodhi? Unë kalova aty dhe mamaja më tha ma ik ti përpara, më tha ma kur vinin në kjo shoqja që njojta këte, ik përpara më tha ma, se po dëgjoj muzikë tuta. Kur ishte futur mamaja, ky po fejoshe, kishte qenë dhe ky aty. Burri juaj? Po. Por si e... Ma më theshte jam në Greqi, po. Kishte 2 ditë që kishte ardhur. Po bënte edhe darkën e ushërisë, edhe fejesën bashkë. Në atë kohë. E unë kaloj aty, mamaja më thot mos e ngri kokën. Se i ta shumë qarka, po shiko mos pengohesh, më thot mo. Unë e ngrita kokën, i ta shumë po s'ka gjë këtu, e ngrita kokën kur shikoj, ish burin. Ajo sa më pa mua, ajo tjetra ja futi kraun. Ajo më pa mua dhe i ta, po ti që ma fut këtë kraun, i ta, ja lëshovi kraun. I ta, Rita ta, mos me ndo tha se unë as po martojmë, as po fejojmë, ta ma po ma bëjnë këto, ta, ka stile, motra, ta. Në atë kohë që burri po gjende një tjetër grua, ti kishe lindur? Jo, akoma. Ishe shtatzën? E mori veç e ta mos e iq barën kur u. I thashu nuk të dua me, vazhdo jetën, mos e iq barën më tha mua. Vetëm edhe embrin tha po lindi djalta, t'ja vesh kështu si që të mund.